Jemi live, sepse jemi live, vazhdoni zgjuni. Jemi në ndeshje, do të flasim jemi live, shikoj vetën atje. Dhëndurët dhe dhëndurët dhe nuset e të ardhmes. Vallë, si do të jenë ataj? Imagjinoni pak se si mund të jenë këta dhëndurët që nuk e kanë trashur zërin akoma. Ata do jenë ata do jenë thëndur, jo dhëndur, se do i bjeri dhëja fare. Si do jenë këto dhëndurë, këto burrat? Në më meri. Filluam. Meri Vezini në studion tonë, filluam. Edmond Stojku i madhërishëm. Kazu i kashi dashuria jonë dhe vjen për herë të parë. Giuliana Lakuta, po shpresojmë jo për herë të fundit në studion tonë, faleminderit se jeni me ne. Shikojmë. Ta tjerë të kanë ngrënë. Qa janë këta dhëndur mo? Qa janë këta dhëndur mo gaz? Nga kombinati, shikon Se ti të kanë atë goce, fol. Kombinati, më ka 30 vjetë që s'kam qenë kombinat, nga kombinati të të A të të meno. Jo. E u qurat e kombinati të shëndatarshëm. Ku ka një ka të burra më? Janë. Ku ka një ka të burra? Ku janë të shpëndar, ku do. Ku janë, more, burët si kanë gurë, mor, ku janë, mor, vë. Sa në vlorë, sa në Tiranë. Mos isha kombinati. Jo, kombinati. Tani, po të them unë një gjë. Ka burra sot apo se flitet për burra, di, po kemi kanë çik siklet. Jam shumë kurioze do të dëgjoj. Po le të na thon për kufizim në burrit njerëz se mbi atë. Tani do vendosim. Jo, po do të bëjmë enciklopedi e burrit. Sot kemi burra. Në të ardhmen, siç është planifikuar dhe siç është projektuar, besoj që do kemi vajza burra. Do të thonë do jenë vajzat si burra, do jenë të forta atje. Vajzat nuk do martohen? Me djem të butë. Vajza me zëtrash, djemë me zëtoll, kështu do vi, po flasim për... Po për të ardhme... Pasi Dajaku me pak fjallë. Dajaku kërcet edhe tani për shumë, se të ven kështu edhe vetë, ke përësysh. Ka nevoj të të rafje. Po, Meri u terrorizua, Meri, keqen. Moj Meri. O, shiko Meri iku fare. Meri, hajde zëmrane. Shiko, e diku e ka. Qa nuse do kemi në të ardhme. E diku e ka Meri, Meri ka i që mbeti me mu, do me më kundështu mu, kështu, do. Nuk ka që mbeti me kundështoj se zbën. Po, kundështoj, po. Problemi i qëndron që nuk e di qa burra shtoni ju, apo qa... Qa po mbillet? Qa po mbillet ashti? Qa dhëndurës do fusim shpi o motër? Po ato djem që pjellim ne, do ta fusë shti dhëndër në shpi. Po qa janë? Po qa janë një, djem janë. Tani, se u vështirësuan kohët, se koha evoloj jo për mirë, po për keq, të rinia, me thënë që kemi frikë të bëjmë një dhëndër, thot komshia ime. Më rinë mua, për shembull që kam shpi, shumë nëna hazërt më japin vajzën. E kupton ku ka arritur koha, se s'janë të zotët. Sa vi që këtë janin? Ke vajzë pa martuar? Po, e ka... Një krusht të tilë nuk do t'a bëja. Qa thua, gazi? E disi është gazi për familjen? është më kej se ty? Gazi? Si mund t'jeti qika shtu. E disi e ri gocës ta mbrapa gazi, qa thua t'ilë? Jo, para gjyku së të mua? Mos e para gjyko gazi? Ja ku e ke, ja. Ja ku e ke shëmble. Shumë modern. Leta thot ajo. Shumë modern. Qaje të thonë. është shok. Stojku, dhëndurët more. Që dhëndur, kam 2 djem. Mjeri unë, ku t'kisha 2 goca. Se do bëhesha me 2 djem. Kam 2 djem që do mi marin. Do mi marin. Ti do futesh nuse. I sigurt jam. Djem do marin. Kush ka goca, bën djem. Kush ka djem, mbetet jetim. Ja. Sigurisht. Unë kanë ngell pa goca, e kësha e kërin gocë tani. Ti të përshon, nuse e djajt e do brënda në shpi? Shiko, me thënë të drejtën edhe e dua. Djertë vetëm e ke? Jo, kam 2 djem. Por tani jam bindur dhe unë që ata mund të rinë, po do të sakrifikojnë, do me thënë që mos më lënë mua vetëm, edhe tani dhe unë po edukohem, po i bëj vetes disa... Restart. Po i bëj vetes... Po vajzë ke? Jo, nuk kam vajzë. Ju jeni të 2 i loj? Mere ke podcasti jotë... Ne jemi pa fat. Jo, ne të 2 jemi pa fat. Ka alamet podcasti. Ne jemi pa fat, po them. Unë e Meri, prandaj jemi ullur të kra. Të betohem, po. To nuse që do të vinë ke shpia. To s'do t'in gatuhen në Stojku. Si s'do t'in? Do t'na hudhin nga drita.
Jo, ato din të bëjmë porosi. Unë nuk mendoj se nusët e së ardhmes janë kaq keq sa por mendoj diçka tjetër. Kam vënë re në fakt që gocat të paktën në moshën 20 deri në 30 vjeç kanë shumë kërkesa. Unë nuk jam kundër kërkesave dhe jam shumë dakord që gocat t'i din mirë pritshmëritë që kanë tek njerëzit e tjerë, çfarë kërkojnë gjitha me radhë. Por ka ndonjëherë ca sjellje që shikoj te gocat sot, realisht sikur kanë zbritur nga sarajet, sikur kanë haruar se ku kanë jetuar, sikur kanë haruar se si janë shkolluar, se si kanë sakrifikuar prindrit e tyre për t'i 10.000 euro në muaj ato vetëm për tualet. Ato do jenë nuset e Stojkut, e kupton tani ti? Dhe për më tepër janë të informuar a gabim për gjendjen time. Dhe Stojku ka një të keqe që Stojku vazhdon me mendon është i vjetër në mendon. Burr zamani. Ne jemi konservator, gazin liberal. Po, gazin e kemi modern. Unë me thënë drejtë. Jam konservator. Është shumë i bukur, do me thëmë për brezin tonë. Është shumë i drejtë. Unë kam një djalë të vogël, e kam më të shkafët se i madhi, për shembull. Edhe ai në qoftë se do lë takim me vajzën, një vajzë, e kam vërë e merte makinën më të vjetër të servisit edhe dilte në takim. Ne kam bë videotipun atë. I thash, pse e bën? I thash unë, do me thënë. Tha, mami, në takimin e dytë nuk vjen ajo. Tha, se më shikon me benzin e vjetër. Kështu që koha... Po që nga histori e bukur kjo? Po jo, pra, unë e kam... Po kam po videotipun burë. Po që nga shumë e bukur? Vajtë me makinë të keqe, si pranoja. Djali ka BMW. Po pra të po them pra. Edhe jam pajtoj me gocën që ti sa gocën Shkoj me makinë super, i vajtë ja. Interesante kjo që tha Gjulian. Është realitet në fakt, nëse ka goca që duan domosdoshmërisht nuk e di se çfarë, ka dhe djem që i përgjigjen. Pra në një lloj mënyre ka. Barabartë janë ata. Sepse janë një brezje. Jam me ty pra. Një brezje. Si përgatitet e reni, nëse sot vajzat kanë shumë kërkesa, pikërisht sepse djemt nuk kanë vendosur edhe ata limitet e tyre në çfarë mund kërkoj një partnere përballë teje. Domethënë sot meshkut janë bërë si nuk e di ç'të them. Ka dhe shumë të si nga fshati i gruas. Ata janë një pjesë shumë e vogël e meshkujve. Janë pa fat se u plakëm ne. Se nuk e arri në romantikët e pandrejtshëm. Kompromisi që arrin të kenë me vajzat. Se nuk ja plotësojnë dot ato tekat. Por them që ka dhe vajzat mira, se gjunat po pra, po nëse janë friksuar, ti nuk do të marrësh me që ka vajzat mira, diskutojnë që ka vajzat mira, por ne po flasim për një trend shoqëror që është i qartë. Del goca në televizor dhe thot, pos që buri thot në nivelin tim, thot për qa e dua? Niveli, ajo është ajo. Qa do me thënë nivel? Ato po sjaron, qa është niveli? Aspekti financiar, pra asgjë tjetër. Po si e buri bankjerë smartor? Se për libra. Jo, e dun të ryshe, jo të them unë ty. Ata e dun me llamarin të shtrenjtë që t'jenë mbi 200.000 euro. Po pra. Sepse llogarit që... Që në aksident mos desin. Po, një dhurat që mund të marrë unë për shumë, thot, ajo të kaloj minimale ke 50.000 euro. Kjo fillon, bazike. 20 veta janë deputetët parlament. Gocat, pra e kuptuan që mendoj. Jo, unë të ndërry pak të gazi se më pëlqen shumë fjallori sotëm. Nuk thuhet 200.000 euro, as 50.000 euro, thuhet 200k, 50k. Kjo është shumë interesant, është një formë interesante e komunikimi. Përdorim se është që e marrin për keq, kupton? Më ti e merr për ti nga kombinatin. Po ke kombinatin, po. Ai gjys kombinatin do të them në gjë për dy ose. Po çka dush goci se njishi. Po është një po. Nuk rritet goca gjithë jetën me biçikletë tani, çfarë po? Po tash më mirë zhalës biçikletën se ndonjë tjetër. Po gaz me atë merret ti. Po, dëgjoj. Tani folut për gocat. Flasim që për qunat, qa kërkesa kanë qunat? Atë keqa. Se edhe qunat... Po në oriento pak se që të themi për ta. Ja them unë. Thua e gatë. Kur bëhet 2 goca, ishte nota 9. Kur bëhet goc, jo, 9-8. Ta nisim nga 10. Kur bëhet vajzë dhe djallë 10. Djallë dhe vajzë 9. 2 goca 8. 2 djemë ishte 5. Sepse problemi është që djemë që rritë një familje pa vajzë... Da ndaj jemi në të një tikra. Kjo nuk është nga unë, kjo ka qenë... 2 djemë që rritë një familje, që unë do i komplementoj mamat sepse ato do e heqin picirë... Se kisha pyetin tu... Jo, më të gjojnë sekund që ndodhë, se tani do dalë direkt e pyetja jote. Ata djemë, duke pas mungesën e motrës, ata kanë një problem me njofjen e vajzave. E kupton me njofjen e botës vajzave. Dhe zbutja e tyre është shumë e vështirë.
Dhe nesër, dhe kur të ke një vajzë brënda, që do e shikojnë që kjo që themë... Jo, pish më karë mua mirë ka thënë. Okas, pyetja ishte, nëse gocat duan 200k, 50k, këto, quna, qa duan quna? Nuk duan që duan një gocë kukull, që ta kenë aty si manekin në kran, nuk duan një njeri që të ketë mundësin të argumentoj, të diskutoj, të flasë me ta, të flasi për gjëra me vlerë, duan vetëm një manekin ta kenë në krasë, se tani këto gocat këta djemë ku i kanë gjetur? Këtu jemi këtu jetojmë. Nuk është se janë gocat ato që e kanë përgjegjësinë dhe fajin pse shoqëria është ndërruar. Jo, s'kan gocat jo. A janë këta çuna pa mendje fare? Pra, kur them s'kan mendje fare, s'kan mendje, domethënë nuk din ç'a duan më. Absolutisht i ke rënë kohë. Është fikse vërtet kjo. Ata nuk duan, jo nuk din ç'a duan. Jo, çunat janë më dyshe gjithkohë. Jo, moment që ata duan, nuk janë më ata çunat që janë në dyshe, po din të ndahen saktë. Por puna se është shtyrë, njerëzit nuk kanë kuptu i gjë, shtyrë një 10 vjeç. Nuk është më mosha 20 vjet ajo pigurie një djali, tani është 30 e pak. Kur je martuar ti, zotri? Unë 29, po unë isha i veçantë në llojin tim atë. Po, ti ishe përjashtim. Tani Jo, sa ishte vjetë më Kjeja fatin, jo për Sa vjetë martohen tani 39. Djali im i madhi është bërë baba 24 vjeç. Po, Edhe mua më kapi... Ke rast unik. Po, më kapi pak paniku, po kam tjetrin 30 vjeç që nuk vendos, do me thënë, ose... Do plasi buzën ai. Ose kërkon modelin... Jo, nuk është puna aty, ata kërkojnë modelin e nënave. Se nëna thot punon, nëna bie lek në shtëpi, nëna s'vjen pa një gjë në dorë, do me thënë... E ku ta gjejmë Meri në Tiranë, Meri? Gjendet e dyta? Në ato s'po dunën se ato po dunën, pra. Absolutisht. Gocat kërkojnë modelin e babait, vajzat kërkojnë djemt kërkojnë modelin e nënës. E shoh djalin e madh shumë i kënaqur se më thot mami, ajo ka shumë gjëra që të ngjan ty, për shembull mënyra si gatuar, mënyra e të kurosurit, punëve të shtëpisë. Megjithatë unë e kam mësuar djalin të edhe djali ta ndihmojnë nusen, do me thënë, ata të shtunën duhet bëjnë të dy punë të shtëpisë, jo vetëm nusja. Ky është rasti legeartis. Kurse të ki Po. Çuna thotë janë bërë shumë superfaqësor, s'janë fare në fakt. Unë kam parë edhe 30 vjeçar djem që në fakt akoma se din ku janë, çfarë duan, edhe në momentin që ti kryen një bisedë shumë normale edhe që mund të ndash të kuptosh ndonjë gjë, janë akoma nuk e din ku janë, domethënë. Nuk ka fare djem që të thot tjetri, unë e di çfarë dua. Ku shikon një burr që si del zëri si burr, mos si të vjen, ku e di unë si të vjen. Shikoj si të vjen, mo aman. Shikoj ta trash tani. Lidhje ka zëri. Çfarë lidhje ka zëri? Jo. Më dëgjoj sekond tani se ke femrat është prezencë. Edhe tonaliteti i zërit është prezencë, absolutisht e vërtetë. E kanë zërin, mos t'ia ham zërin. Jo, Mirja. Me zërin Mirja. Këto të mitë. Fol për të tut, mor. Po, njëri do japësh fjalë, duke mbështet vajzën, po të them. Djemt kanë dhe një parim që duhet t'ia them unë si sekret. Kanë hallin, kanë një deficiencë me veten, që kanë hallin që t'jenë shumë të pasur para se të gjejnë një vajzë, se duan ta mbajnë atë vajzë. Nuk e din që nuk është ajo vajza se ti të kesh para sa të dush, dikur kanë thënë, burri fut me thes, me gjithëpër nxjerr gruaja, as i gjë s'ngelet. Atëherë duhet gjesh një vajzë që të do ty ashtu siç je. Po këta këtë gjë nuk e kanë dhe trendet që i jepen, e di që si jepen trendet. Ata shohin vetëm njerëz miliardera, i mund mos ke dhe buk, po e bën një klip aty që është me Ferrari, me ato, me Armani, me çajan ato, dhe ky është problemi. Por ata dhuraturët e të ardhme, se për ta po flasim ne. Vetëm familja do vinë t'i bëjnë qoka vjerrës këta. Ore, shiko, ne... Po si jojnë fare, ka dhe shumë vetë mira, ju mendoj që do jetojnë kështu, duke mbajtur disa partnerë nga njëra kohë tek tjetra, duke qëndruar gjithkohës beqar, as se kanë ndërmend jo të martohen, po edhe të gjitha vjerave i thon vjera, e kupton? Po, vjera 3. Gjitha mamave i thon vjera. Po, kam ja 3 vjera, thotë, e kupton? Tani më shpjegoj një gjë. Kur shikon një mashkull, një femër të bukur që e dashuron, nuk do që ta mbjellë i qik? Me fjallat dashuron e ka te kalu kohën e vetë. Erion, e ka te kalu kohën e fjallat dashuron. Dëshiron. Mos u ngatro. Sinqerisht, ne duhet të ndërtojmë konceptet. Nëse martesa ishte institucion bjetese në atë kohë, sot është institucion lumturie. Do kemi vëndur dhe nuse, apo sepse ke porrisim një brez që është
kundra bashkjetesës, nuk e di që dun këta, e kupton? Edhe kështu edhe ashtu. Nuk dun as bashkjetojnë, dun vetëm flirtojnë. Po. Dhe nuk dun të bëjnë asë gjë. Jemi në nivelin edhe kështu dhe ashtu. Tani si do t'i quajnë këta në shokët e vajzave tona? Si do t'i quajnë? Boyfriend. Do bojnë asin Amerikë. Boyfriendi im. Boyfriendi vajzës time. Isha djetë duke folë me i vajzë, se unë i kam shumë qef, ja, edhe me këtë kam Orë të gjithi kemi qef o burë, po? Jo, në atë kuptimin që thuti, po në të gjitha kuptimet. Tani, dhe po i thoja. Në tjerë që kërë jemi smur, pa qesh. Ishte një rast, tani, të freskët. Edhe kanë da meni edhe që ta mbylli, do më thënë, më në fund vendosi. Po, të vend këto, na. Po, jo, të vendosi. E i themun, që po të kaloj dhe shtatori, thot, bëj pushime tjerë, pas taj, po ja shtyje, po ja shtyje. O qa budalëku, o qa budalëku, o ju ka i kur mëndja vla. Jo, bëj pushimet, bëj dhe se vjen muaj Ramazanit edhe një muaj agjerit. Bëj dhe agjerit, pas taj të... Në më thënë, ne kemi vajza që vazhdojnë të dëshirojnë të martohen, se vajzat duke... Por do fjetën ndryshe. Kështi, do flasim për gjithë korat dhe të bëjmë krasimin, apo vetëm për këtë ko? Vetëm për këtë ko. Andrej, dako. Jo, po duke të flasim për këtë ko, du të flasim për Du të bëjmë një farë model krasimi, pra ndaj them. Vajzat e Se dëshirojnë. ku po mbështetemi? Djemt nuk e duan. Jo, të dy palët. Jo, një loja, një loj. Jo, janë një loj, një loj. Ka dhe që se Duan djemt, po lërën pysën brezën tani, u piste e si Nuk mendoj ishit që... ju trinj. Një doje mo. Jo, ajo ka më të drejtë se ne. Nuk mendoj që e duan, se nëse do ta doni, nuk do kishte kaq goca beqare sot që s'kan një marrëdhënie të Nuk e duan për as Po djemt. djem beqar, nuk ka? Fokusoni të dëshirat, mërë s'kanë mundësi ekonomike dhe edhe ka zgjedhur këtë rrugë. Pse më të mundësi ekonomike? O meri, po të parë tanë nuk ishin... Buke e vaj hajshim ne, dhe martoshim. Atere do të them të tani, se s'pojmë bajtot më. Unë, kur u martova, merja 100.000 lek të vjetra në muaj. 100.000 lek vjetra. Se menoj që ti të dojtë martosh. Dhe ika me gruan se vdisha për të ndëtur me atë. Dhe sa vajta të shpia e një gruaje të mrekullueshme andej nga Kinostudia, Ktejna Kinostudia, se këte është Kinostudia, ikëm shumë largë, që ishim mësuar të Tiranë e Re, ikëm shumë largë, se donim të rinim bashkë. Po këta, ova! Po se këta rrim bashk, dhe s'kan nevoj për atë folezën e gruas në Kinostudio. Po ndryshon kohat, ka e nevoj... Shiko, e di si e shpuna, po qëpun ka mund Allah, qëpun ka mund t'ja bene këtyre, unë e di vetë sekretin e ka majtë për vetë, unë u martoha, e kam shumë të mirë, kam bëllë 2 fëmija, e mirë pafë. Tani, kanë mërë Si ti, ashtu, qa egoisti. Erion, të lutam. Se kabe, se kabe. Çfarë lloj marrëdhënie kërkojnë të rinjt sot, femrat dhe meshkujt? Më thënë, çfarë lloj Alternative, quhet. Alternative. Më thënë, për martesë nuk bëhet fjalë fare. Jo, fare. Gjithashtu tani se po i përgjithson. Jo, shumica po. Një sekond tani ta dëgjojmë dhe pastaj bëjmë debat. Shumica po. Mirë ka, Shumë dakord që ka raste përjashtimore, por e vërteta është që sot kemi një shoqëri me djem dhe vajza që duan të kalojnë disa pushime në Palas, në një resort, diku tjetër, ikën vera, vinë Krishtlindjet, duan të kalojnë sa pushime dimri, pra janë shumë të shpërndarë që të gjithë dhe nuk është se të shikon njëri me ty do jem unë sot, nesër, pas nesër... Po ka ty për shumë djemë... Jo, së shpak pisa këtë, kjo është realiteti. Pa tjetër. Jo, të bëjmë pyetje vajzës. Nuk po dalë kundër që ka vajzat të mira. Një afton brënda temë. Unë jam e para që mendoj që ka vajzat të mira, po nuk ka përputhje. Ka aty djemë gatshëm që janë aty që rinë, single, dhe vinë dhe vajzat gatshme pasi kokër leku për shumë e zënë Palas, edhe ata thonë, në i sinë ato se e paguim në gjithë shka, për shumë? Po qa thot, diskutojt? Kjo ndodhë, kjo së shudi, sigurisht, kjo ndodhë është më rrasë se si flirtojnë, se si njihen sot, po kjo është problemi se njësë, po kjo është problemi, se që nga fakti që njësë... Kjo është menaxhi biznes? Nga 29.000 martesa që kanë qënë vitet 90, kemi arritur në 16.000, pa gjysë për gjysë. Ska më. Shka është lindje? 55% e popullsisë janë të martuar, 30% janë beqar. 20% beqar. Po, kem vetëm frikrat. Pra ndaj thash, leta lidhin pak. Për të jetuar, nuk e arrin do tjetën.
nga mundësit ekonomike dhe ndaj... Po jeta ndërtojt bashkë me tjetrin o zëmra. Po meri ti ti kur erdhe solle, një sekundë se ta kam. E kam edhe me gazin edhe me tjetrin. Ti solle Florin kur erdhe? Solle Florin kur erdhe? Jo, ti solle Florin. Mos pyet. Po ti orë ishe miliarder ti. Shiko, kur martove? Unë kisha lek vetë. 29 vjeç, qa lek kishe Nusën e kam marrë vetëm i mini fund edhe i bluz. Po ti që i ka dalë prona tani? O, të keqe, ja. Ja, pra, kështu që mos kemë frikë se kuj vjetë ku fletë. E ka pas ditur, e ka pas ditur. Prindrit kanë një problem shumë të madhë. Kur fëmijët nuk i martohen, bien dhe ata në dilemë. Pa tjetër. Depresion, ove, qa dilemë? Depresion, terror. Ore, a është mirë ky. Ore, këtë do ky. Ore, mos do në i gjë që se pranojmë do të, lërgo zdo për në pushon zemra. Se bin dhe qindra raste tila. Absolutisht po. Sidomos mamaja është gjithmonë në të tilë terror. Ishte liberal me jetën, as një nëna apo një baba nuk do që djali të dali që të doj një shok, për shumë. Jo, si jemi... Se më qatë keqe ka? Po tani... Jo më të keqe s'ka, po ne mos të ndosë. Shumë duke pranoj, po. Hipokrizia ka emrin Ornella. Kështu që a i zëndri që pretendon ti... Ajo nuk ja, unë dua të jetë nuse, prej vërteti, jo nuse sajuar, do me thënë. E dua djalin të marri nuse, të marri një vajzë. Të riprodhoj vetë vetëm, pra gjithë kjo është teoria. Kështu që... Kam metoda sot. Po pse vajzat thjeli vajzë për dore? Shiko, tashti, unë nuk jam, ndoshta jam brezi i në vetë. O, për Jackie Chan e përjashtoj nga trashgjeria. Po ku po i marim vesh në këta, nësë po i ledzojmë, o zot në ruaj. Jo, të shi, absolutisht. Unë pajtojmë në parim do të, po do zoti së mëndohë. Po e le da amë tjerë, të kriti ka mësu. Meri, gjithë historia e fëmijëve tanë, sot dhe gjithmonë, do tjetë problematike nënave. Sidomos për djemët, sepse lidhja e nënave me djemët është vërtet e jashtëzakonshme dhe ajo është gjithkohon në alert, në alarm, çdo ndodh me të madhin, çdo ndodh me të voglin, pse ky kështu, pse ky ashtu kë ka njohur, pse se ka njohur. Dhe un kam një grua në shtëpi e cila realisht është gjithkohon në alarm. 24 orë, për çdo gjë të tyre. E gjitha kjo është prit, kjo është pozitive. Problematika ku qëndron? Po ti si e ke gjithë gruan? Unë, për ne jemi pushka model 56 të bla, ne jemi modeli vjetër, atë fillojmë të diskutojmë atë. Tani, mirë këtë e kuptuam, që okej, nuk janë fare të gatshëm, nuk din çfarë duan për të ardhmen, po për punën, po rrisim një brez, qop djem, qop vajza, që erdhi njëra sot në zyrë më tha, dëgjoj tha, nuk punoj ke puna babit, sa aty lodhem shumë. Pa tjetër. Ke si përmarje babajt, është të puna ime, dhe lodhesh pak e thash, dhe unë nuk e moram punë. Pra, e shikon qa brezi është, pra, brez, që nuk do të punoj, modelin Instagramin që i duan gjëra. Dhe të lërëson të babajnë. Pikërisht, brez që nuk do të punoj, përre se s'do mere me batutat e gazit, për tani e një emision serios tani, kur shkëm ke podcast i gazit, bëjmë emision e gazit. 3 herë e tha. Ja bërë reklamën 3 herë. Po e meriton aji. Tani, ky brezi që porritet, që s'ka dëshim, s'ka dëshirë, për jetën vazhdim, për punën. Ska projekt, ska strategi, ska ide. Na pas ka shkru investimi kot? Atëre, kjo është gjithë, e the shumë bukur, fëmijët janë investimi një familje të saktuar, kush do qoftë ajo. Dhe po të bëjmë një përlogaritje, prandaj thashtë mbështetemi diku në një historik familjar tonin. Sepse gjithë ne që kemi ardhur këtu kemi patur një familje, të paktën para 90-s po. Jo, që kur duhet ta fillojmë edukimin me fëmijët që ta dëgjojnë. Atëherë, edukimi me fëmijët parimisht ka ardhur një moment shumë interesant, tha Gazi Çpar. Nëse ne jemi martu 29 vjeç, sot po martohen 39. Që do të thotë kemi diskordancë 10 vjeçare. Pra kemi një vonesë 10 vjeçare në edukimin e fëmijëve ose në përgatitjen e tyre për jetën. Po pëse more mondi kush ne mësojnë e dëshirën për punë, edhe mënyrën se si do të punojnë për gjeshmërinë. Po qa do me thënë kjo, po kjo është i bresi hap derën, do t'ja u bështi punën, pari lekun dhe në tishtë të dy rogën fillim, para se të filloj bëj punën, do me thënë. Kupton tani që diskordancë është? Ne të gjithsa jemi këtu, mbaj mënd hapat e babajt kur vinte në shtëpi, krap, dhe gjithë ishim në këmbë. Nërsa kur babaj sot hynë në shtëpi fëmijë shtrije, ne qohemi këmbë. Shoqëria. Ka ndryshu, jemi në inversin e asaj që ne kemi përjetu. Dhe është kjo thyrje e madhe, është thyrje tektonike kjo në aspektin psikologjik. Mos t'ju duket ka që thjeshtë. Vërtet, martesa ka qenë një institucion vjetese. Tani se edhe njerëzit trojnë më gjatë o burë.
Po pa tjetër që i rënë më gjatë. Martohet 35-a, i poron 95-a. Po, Imagjinoje ti Stojku të kesh një nuse blogere. Të pyes qa profesioni ke ti, zemra ime, ose zemra e babit? Unë kom iden që po e pranoj djali. Blogere? Prit. Që s'ka pension ai profesion? Jo, por mu po e pranoj djali, me thënë drejton. Po ti mo ti si baba. Djali di se ç'bën çpun komunat. Po ka ardhur koha. Jo. Kjo s'ka dy me modernitet, ka dy me civilizimin. Kjo është diçka që po ndodhin. E prandaj ka ik familja për lesh. Po pra se ne sa po kem një gjë që do fëmijë. Ja, këtë thuaj. Jo, po e deshi djali, unë se di. Për mua e deshi djali, e dua dhe unë. A flet pak për prezin e dashur profesioni blogere. Nuk e kam kuptuar kur, nuk dua Ma reklami keni bërë ju televizionit. është Instagrami, është vetë epoka në cilën po jetojmë që... Vajza më e mirë që kam njohur nga gjithë brezi. Faleminderit. Faleminderit Gaz. Në studio televizioni është prezantuar kjo blogere. Po pse çfarë ke që? Unë ne Nga ju Ata janë në zgjuar se nesër ne japin mend. Nuk vjen domosdoshmërisht nga televizioni, se ne po jetojmë në epokën e ekraneve digital, vegjël, ti e hap Instagramin, hap YouTube-in, hap kudo dhe ti e shikon blogeren. Nuk është detyrimisht televizioni që i sjell të gjitha këto hallet që bën kjo një blogere, po. Jo, blogerja për shembull, a di si rritet fëmia se këta o gazi të lutem. A di si rritet fëmia kjo blogerja? A di si bëhet gjella? A di si krijohet familja, a di si respektohen prindrit e bashkëshortit, sepse ne do jetojmë në një komunitet që ne Nuk ka qatë të dush i keme porosi. Po pse më dha gruja? Pse ti e pranon djalin tënd që t'jetë jashtë normave të tua siç ke jetuar ti për shembull? Tu fëmijën tim nuk e pranoj dot që t'jetë ndryshe nga mua. Teknologjia nuk varet nga ne. Ka ardhi moment që ka dalë jashtë mundësive ose kufirit forcave tona të shtypjes. Po pse tha me të drejtë që Meri që unë nuk e pranoj? Atëherë nëna shtyllë familjes në edukimin e fëmijëve. Nëna vërtet krijon një metodik tjetër. Po gas të lutem, jo kështu paralele se s'dëgjohemi. Domethënë, nëna është shtylla familjes në edukimin e fëmijëve. Dhe nëse nëna është në tonus gjithkohën, si me djemët, si me vajzat, rezultati familjes do t'jetë në 100% i sigurt, ashtu si që familja është edukuar. Edhe të mirë kanë dështuar, tani të kapemi edhe këtu. Po kjo është produkti më. Po t'i lajt ta i vish këto produkt ke gjithandej, do më thëmë. Sa rastet të veçanta gocash nga shoqëria jote numëron që janë si ty. Sa, të lutem, mi numëro me gishtat e njërës dorë. Po mi numëro, të lutem. Unë doja shumë të thoja diçka. Nuk ka problem që t'jesh blogera. Në rast se ti e kryen mirë atë gjën, reklamën, bashkëpunimin, për çfarë do lloj gjëje që ti e kontraktuar ta bësh atë gjën. Problemi nis tek shkollimi. Në rast se ti je një njeri i arsimuar dhe i shkolluar, unë mendoj që ti kurrë nuk do zgjedhësh që puna jote e parë dhe kryesore të jesh blogere. I shkollura po i zënë, se janë dy gjëra. Të dyja bashkë. Unë mendoj që një njeri i arsimuar nuk mund të zgjedhë që profesioni i jetë të jetë blogere. Ti mund të bësh... Me të ka drejta, se të nuk mund t'japësh mënd pa pas mënd. Edhe ka drejt për e këtu, po këtu japin mënd pa pas. Jo që s'është profesion. Edhe bukra që i pranojnë mënd të atyre që s'kanë mënd. Qëndron me ato vajza, po e shuaj 18-19 vjeç, vinë për herë të parë në Tiranë dhe duke parë modelet e Instagramit, kanë këtë mendjen që s'ka gjë, se edhe nëse nuk e bëj shkollën unë, i fus një blogere në Instagram. Këtu është problemi, te ky koncepti që po i ushqet vajzave dhe do t'i mungojnë shoqërisë, nuse si Meri, dhëndur si Stojku, ose si Gazi, do t'i mungojnë shoqërisë këta individë. Nuk do t'i mungojnë? Jo, do t'i mungojnë sepse familja, shoqëria ka nevojë që të ndjej njerë, do më thënë, tamam harmoninë e një familje, dikur ka pasur dhëndër, ka pasur vjerë, mbaj mënd, kur kam qenë e vogël, shtëpia ime ka qenë gjithmonë plot, sepse... Jo vetëm e jotja, e gjithve. Ndërsa sot, në qoftë se ndodh një fejes në rastet e radha, më fal, ti nuk e këfton, ti nuk e më njerëz që të bashkohen në gëzim, ti nuk e më dhëndër. Si propozojnë dashurin këto, do më thënë, kush është trendi? Nuk ekziston për kufizimi rrallë, që kemi patur ne, do, një zakonçme. Trendi është kaq, pimi kafe, po tha po do vi për dhe vjen për kafe, marroj punë, s'kema. Ashtu, teoria dejtit, lemi takim, po, dejti, pa, dejti. Amo brezi fol. Dejt që nuk finalizohet, se është kështu, një dejt, del herën e parë, pi një kafe, edhe pastaj
se cili vazhdo në kafe të tjera, ai pi një kafe me një tjetër, vajza pi një kafe me një tjetër. Do të thënë e kuptova, këtu fitojnë vetëm ata që shesin kafe. Po. E bukur kjo. E bën në ëmbëlsirë. E madhe fare. Omeri, i kupton këto dejtet ti më gjanë. Kafet për shumë edhe në kohën tonë. Nuk i kuptoj, po... Una e kafe. Gazja, një sekundë. Kam ty t'jemi temperamentet të ndryshme. I pari është shumë tradicional. Dejti? Dhe nusë... Jo, i pari është tradicional, është martu. është i martuar që 24 vjeç. Dhe djali im tjetër qeshte, u bë babak. Qeshte e shike? Si? Qeshte e shtë djenë? Ke podcast, Gazi. Aqë mere me ata në Problemi që ndronë që edhe rinia nuk është faj familje, se unë jam munduar të kem djemë të mirë, dhe i kam djemë, po ambienti shoqëror i prish fëmijet. Edhe shokët e djalit ma i thoshin këti të voglit, për shembull, u martua vlla jot shumë i vogël. Më thosh mua, ma, të tërë shokët janë martuar. Zemra, do të të vi nusja papaj, mëjti, se këto të reja se kuptojnë fare nusja, se kuptojnë fare pajën. Se do pajën e do si l'apartamentin paj. Po, paja e nusës time është tjetë vajzë e mirë. Kujdeset për familjen e vetë. Jetë njeri, më dojë djarin pëse lopë. Nikoqire ku në Facebook. Jo, Nikoqire në familje, për shembull se ne jemi familje tradicionale. Unë jam me fat, për shembull që nusja është... Po pse ta shikosh djalit ti duke bërë punë, do mërzitesh? S'ka një problem. Jo, unë mërzitem djalit Jo, së ndihmoj nusja. s'mërzitet, po e përzën nga shpia. Jo. Djali im, po e dhe që nusja duhet jetë krau djalit. Po ta shikosh djalin duke la robat? Me të në drejtën këj djali... Po i lanë lavatriqja dhe qatë. Jo, kur thuti po, pas programet e lavatriqës tuk i di. Po mi me mëson se s'është një problem, asu si di. Prandaj bëjnë djemë të shumë. Pse, jo, je totalisht në paregjykim. Nuk bëhen djemët këtë që po nën kupton ti, sepse bën një punë shtëpie. Në qoftë se ti ndihmon partneren, sepse bashkë keni familje. Unë thash, kur s'bën punë, se tha nuk... Jo, nuk e di, mi të shqitë më të gënjej, doni të gënjej, po gënjej, po... Unë jam për këtë që djalit i bëjt gjitha, dhe vajza të shplodhet dhe t'jetoj bukur. Po, gaz të franë. Të franë, gaz të franë. Qiko, ne kishim këtu, kishim një kolegen e Gjulianës, e cila tha këtë fjali për punë të shpis. Në me thënë që janë më mirë ata partnerë që bëjnë punë shpije. Janë më mirë se kam, e normal. Qofse kanë mirë kuptim në familje, kanë më shumë edhe mirë kuptim e në gjitha gjërat. Kanë jau së murë grupë. Uot qatë të shara kanë bërë shqiptarët. Uot qatë të shara. Po, kanë një të drejtë. Uot qatë të shara. Dhe të nga e di unë. E di se kam parë mesazhet. Ta themi gjë. Uot qatë të shara, vla. Ta themi gjë që t'jemi, shiko, në qovë se djali, është i sukseshëm e zëmë, po themi, se tani duma pas dumë, ne 2000 vjetë, 3000 vjetë janë meshkut që e zotrojnë biznes, e zotrojnë qeverit. Dakord. Atere. Patriarkat. Po, ja, prit. Prit se do të angacmoj. Pa pas asë gjithë keqe. Në qovë se djali, siguron të ardhurat të mira, dikur një mbande një burë, mbande një familje, një fisë. Shu ka qënë. Se dilte a i edhe mërgim e të gjithë, po flasë. Qovë se djali është i sukseshëm, dhe ka të ardhurat mira, dhe vajza është e sukseshme dhe ka të ardhurat mira, të dy janë kontribut, unë them që këto gjëra nuk duhet përmëndën, se këtu e ka një irritimi njerëzit. Po, si të i thushti djarit, a i ka punu gjithë ditën, dhe ti thushti tani, ke punu dhe ti thuj me janë lodhë kamët me drejtë, se vajza lodhët më shpet. Tani ti thush bëj punë ti, jo, unë them që duhet marrë një njeri, sa e fort lejthiza, halal. Një fëmi ta uskenjet. Atere, Omeri ta ngacmoj që kundani, kemi këtë burin që nga shumë i zoti se bëka shumë para. Të dy, po themi. Po, marim burin. Tani, ky buri gjburërohet në qofë se merë një pjeshk e qëron dhe ja jep fëmis vetë. Jo, mërë, jo. Po, ja, po kjo është puna, vla. Nuk tha, jo, këto thonë të laj robat. Po, si do laj robat, se i lanë lavatriqja. Ja, aty është irritim. I lanë lavatriqja. Nuk i lanë burri. Po, shiko. Po, lanë burri roba, se po e bëj burri sigurë. Të gjithë emigrantët shqiptarë që kanë qenë i Itali dhe Gjermani dhe ku di unë. A i lanin vetë robat? Pa tjerë. Po, në regu. Një sekund. Edhe me dorë. Me dorë. Burri. Nuk shumë burri që e po, në regu. Po, qa ullje ka këtu? Po, nuk është tu pra, puna është
mos t'i veshësh burrit atë për parsën. Po qaj keqe ka na për parë si o vlla? Ore, nuk ka gjë po t'jetë nudo, s'ka si problem. Po pra. Pervers. Punët nuk kanë gjini. Nuk edukohen as me fjalime, as me... To nuset dhe dhëndurët e të ardhmes, do t'i kemi këshu... Si do i kemi? Optimist apo pesimist? Është rotacion, janë këthy meshkujt që kanë qënë, janë bë më macho se që kanë qënë. Jo, janë bërë, më falë, a mund t'a them? Troq. Po. Pare. Dhe mos më kërgjizot. Meshkujt zot janë bërë si femrat, dhe më kemë se femrat. Jo, s'ka sot më burra fare. Më shumë port bën një mashkull, del takim se sa një femër, bën mashkulli si pjeshk. Po kanë ndryshuar totalisht të rolet. Bën mashkulli si pjeshk tani. Po, nuk din bën mashkulli ti lutet femra. Ua, pse si diti mo? Ta bëj palestre të gjitha më. Po lore palestër kur nxjerrin zërin shikoj. E kanë kamuflim. Shikon, a kini pa rrugët? Janë ka lezetë të jetë Ta du zonin, pa. Shikon shumë djemë me karoca dhe nënat janë. Pse shikoni këtë moment? Shumë bukur më. Këtë do e këtosha, që shty burri karocën? Po qap ka? Jo, të lutem kuptoj dhe mos merr kocë. Është moment shumë i bukur. Unë i kam parë me sytë e mi burra që shtyn karocat. Normale. Pik, do të kuptoj ti. Jo, po mi, a janë djemë dhe janë gjyshat. Një gjë tjetër që do ta bëj pyetje. Tani, sa nëna shikon që e shtyn vetëm ato karrocën? Sa duhet. Këto edhe kur martohen ndahen me njerë. Pra këto çiftet e sotme edhe kur ngjizen që me zin ngjizen, ndahen pap moj. Ndahen kështu moj. Jo po. Është kret natyrale kjo. Si natyrale? Është fiziologjike. Femra merr të drejtën e mëmësisë, djali fiton lirinë të cilën e kishte frenuar për i farkohe. Është moment kret psikologjik. Nuk ju bën për shtypje ndarja fare. A se kanë problem hiç. Fare. Po ditë të them, edhe në aspektin psikosocial, edhe fiziologjik, trupor, po ta them. Femra bëhet nën. Ndryshon komplet. Ndërsa djali i ri, i cili vazhdon t'jetë djali i ri, djali i martuar i rishtas, i pari, dhe më thënë, me një herë fiton i falirie. Sepse gruaja zjetë shumë me fri. Atere fajnë e kemi ne, familje. Jo, nuk është mekanizm Ky është mekanizm fiziologjik që ose mra është mekanizm partor, e kushtoj fëmijë. Tanë të mekanizm shkonin direkt e divorci. Jo, na ka ndodhur. Qa du me thënë ti tani? Të linde partia, Ornella. Kohën tonë thëmi ti. Po martesa kene ishte institucion bjetese. Sot konsiderohet institucion lumëturie. Ku kishte atëre? Divorci ishte turp. Po divorci ishte turp. Unda meri me burin si fliste lagja me gojë. Ishte turp. Ndahen në fillim fare, dhe ndahen pasi kanë rritur fëmijët. Këto janë dy... Kjo se s'kanë bërë fëmijë, dërge vite tani ka dalë kjo e dyta në mod, për shembull unë e shoh në fise, në lagje, që janë ndarë shumë vonë mbi 50. Gratë mbi 50 kemi bërë dhe teme. Edhe faji, po e marrë te gratë, jo te burrat, gratë mbi 50 vjeç, po harbohen, do me thëmë për fruan. Po harbohen. Që duhet të kuptosh ti, mosh gratë kanë monofaz, atë monopatit. Monofaz, mirë. Praktisësh bashkëshorti në atë mosh. Dhe burat kanë të vazorin. Nuk të se gratë harbohen. Jo. Gratë në një psikologi. Ta the unë. Menopauzën quhet. Monofazë. Burat kanë 3 fazor. Uftojnë deri në momentin e fundit për ta shpërtuar marrëdhënien. Nuk besoj se gratë mos e ke qëpër, është e vërtet kjo, është studiuar. është shkencora jo. Momenti më i rregjisëm, i që... Prapë në njerë, ore pse nuk logaris një kohë, një grua që ka jetuar gjysëm për gjysëm të 2 kohërat, ta dini që ka qarjet madhe, kur vjen një moment i vetë në të gjitha 3-dimensionalin nusen dhe dhëndurët e të ardhmes, tani dua nga një mesazh kështu shuplak, po shuplak, si t'ja unë zirë goja ju, për nuset e tua, Stojku. Nuset e mija. Që të bëjnë gati mirë kur të vinë dërto. Tu jemi. Me mua parimisht s'ka nësi punë. Të më duan djemt dhe t'jen krenare. Ato për djemt dhe djemt për ato. Asgjë më temë. Tonë që ne mjafton du djemt, se jo të shkoj punat në tonë të ne, po djemt. Ti qa do i thuash nuses edhe dhëndërushit? Unë do e kem dhëndër, se unë jam, si që jam unë, do e gjenë dhe goca. Kuptimin figurativ se ke palati 176. Goca të gjenë, do të thëmë, dëshërojme atë që ka ato parimet si baba i vetë. Si baba vetë, pa. Duke qenë se unë jam baba danoq, edhe ajo do e gjej danoq, dhe ndërrusë s'ka si ku ta gjej.
Kështu që, unë them këtë, po gjetën të Nxerja Kapagun, që t'i ri fix njëri tjetrit, ajo do jetë një lidhje e shëndetshme dhe do shkoj. Po nuk gjetën... Po të rritë ty i qik fix të njëse, si vetëm atyre t'ju ri fix. Jo, se pretendoj deri këtu se me që kemi rritur vetë, nuk pretendoj që ata do duan dhe ne. Ne, unë shtrëngoj atë qikën time që kam aty. Të njofun të Ata, shiko kur ta shohin, që se shohin dhe të ne në vrim të gjithë përës dhe shohin. Dhe i mirë bëtë. Unë them të edhe nusës edhe djali tim të eci në gjurmët e familjeve. Si nusja të familjes vetë, të njaj nënës vetë në çdo detaj, edhe djali im të më njaj mua dhe babait vetë. Ne jemi familje tradicionale dhe dua gjithë rinia të marri shembullin e familja e vetë, se te komshiu do marri gjithmonë shembullin e vetë. Tradicionale është një familje e shkëllqyshme. Ha, frimare. Breziri. Do ka shumë dëshirë që thoja të gjithë djemve sot, mos të kompleksohen nga ana financiare, sepse realisht po vjen shumë keq, kur shikoj djem shumë të mirë, me cilët mund të bësh një bisedë, por i shikoj që janë pak të tërhequr se mendojnë që po unë nuk e kam, nuk i përshtaten financiarisht personit përballë, ndihen të zvogëluar, shohin modelet me makinat e fundit djemt e tjerë që sigurisht grumbullojnë para në kohë shumë të shkurtër, shumë shpejt në format e tyre, dhe kompleksohen, zvoglohen dhe nuk marrin hapa. Dhe unë ndjej një keqardhje gjithë kohës kur shikoj këta djemt që punojnë, që duken që janë djemt shumë të mirë, të përkushtuar dhe nuk e marrin hapin drejta. Merrni makina Porsche tu ima. Po, unë do thoja mos... Po gocave, do t'i thuash gocave që ta heqin ata ankthin që mund t'gelen pa martuar? Listat. E kanë ankthin, mendoj, nuk e heshin do. E kanë ankthin që t'ngelen pa martuar. Gocat kanë ndërmend të krijojnë familje thonë në shpejt gjithmonë. Apo nuk e mendoj më fare kështu, gocat? Gocat... Nuk dua shumë që të jemi ashpër, po mendoj që gocat ndahen në dy kategori. Ato që e dinë se çfarë duan dhe kanë zgjedhur formën e tyre për ta arritur atë gjën që duan, janë të qarta dhe s'kan asnjë lloj pengese tek ajo që duan. Për hir të së vërtetës, po. Pastaj është dhe një kategori tjetër gocash që janë shumë të mira, por që nuk arrin dot ta gjejnë atë gjën që i duhet, sepse në një shoqëri ku djemt duan këtë modelin tjetër të vajzave, bëhet shumë e vështirë që ti të gjesh kombinimin më të mirë. Do kemi më shumë beqar se të martuar. Më shumë beqar se kurrë. Por djemt do doja shumë ta theksoj këtë. Mos u kompleksoni fare nga ana financiare. Do më thënë, lëshojeni veten, lërini këto... Kanë fajnë femrat, më që kompleksohen ato tani, se s'kanë faj dhe ata shkretët. S'kanë faj. Atere po e them... Gabimi atyre është që i fusin të gjitha femrat me i thes. Ky është gabimi. Atër më lejoni mua të them... Po, gas, se s'kemi kohë. Qenë gocat e mira, se nuk janë atrakcion ato. Po jo, pa, e kundër ta të gjithse. Po, atëre unë po them 2-3 gjëra shumë të lezetshme. Të dashur të rinj, mos u shqetësoni për rrobat, për lekët. Momentet më të bukura të jetës kalojnë lakuriq. Dorela. Për rroba. E dyta, në rast se doni një jetë të këndshme, një jetë të bukur, një jetë serioze, një jetë të qetë, një jetë fuqishme, edhe nga ana seksuale, edhe nga ana e dashurisë të gjitha, Dorelani është zgjidhja. Shkon atje, bler një krevat Dorelan me gjithë çmimi, s'ke pse ta blesh shumë shtrenjtë. Dyshek. Dyshek, krevat, pjastëk, batanie, gjitha gjëra. Mjafton ti Dorelan. Po që Dorelan e ke si pëlqen, mund të ke krypun. Tani 2 fjali kam. Lengjët janë. Po, edhe ajo. 2 fjali kam. Kur e bën një grua burrin milioner? Kur është miliarder? E dyta, hiqni dorë nga listat. Hiqni dorë nga listat. Shikoni te zemra e tjetrit, se zemra një njeriu vlen më shumë se çdo pasuri që mund të ketë një njeri tjetër. Besoni për këtë. Lista kërkesave vlen para zemrës. Në fund fare, në krevat do ngjesheni me personin që keni afër vlla. Pa listën e kërkesave. Pa listë fare. Ti keni pijamet pre Floriri, do t'i hiqti. ajo që është brenda pijameve nuk ndryshon dot. Ajo ka vlerë. Dhe fundit fare, dasma është një ditë, martesa është gjithë jetën, mos e çani kokën, eci përpara, a çao. Kur e kemi ngrënë nele ta ham të Kjo ishte ndeshja, do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe takohemi me njërin akuzë. Po, akuzë.